Me nëzitim i është drejtuar zyrës, njëjtë po vepron edhe një punonjës tjetëri Ministrisë Arsimit dhe Shkencës. Me kaq nëzitim mund të mosu drejtoheshin zyrave deri një dit më parë, por një vendim i nxjerrë nga mash për zyrtarët e këti institucioni parashe që ata që vonohen më shumë se 15 minuta të të përbalen me një mas disiplinore që mund të qoj deri në ndaljen e 40% të pagës. Nëse kjo ndodhë tri herë gjatë javës, atëherë ati do të jepet një vrejtje me gojë, pasë cilës pason vrejtja me shkrim për vonesën e katërt, por nëse i njëti vonohet 5 herë brenda muajit, 15 minuta në punë, atëherë ndajti do të merret masa disiplinore ndalimit të 20 deri në 20% të pagës për një periudhë deri në 6 muaj. E këtë vendim një zyrtar po e shesi të drejt, a i thot se këtë regull e ndjek që 33 vite. Normalisht, është i duhur. Të gjithë jam të obliguar që të respektojnë të vendimin. Që 33 vite se të ndodhë me muve numër një. Edhe një zyrtare tjetër po e she vendimin si të arsyeshëm. Ora 8 filloj, ora 16 përfëndon, një ore kemi pauzën, tash ndoshta ju më vënu 3-4 minuta. Me gjitha të vonesa duket se po vazhdojnë ende, e ata që nuk po respektojnë regullin, nuk pranuan as të komentojnë këtë vendim. Si pas burimeve të shtatë, një urdhëres të ngjashme kanë bërë të gjitha ministrit pas një takimi dhe pajtimi të sekretarëve permanent të gjitha ministrive të qeverisë të Kosovës. Me gjitha të, ky nuk është ndryshimi i vetëm që po bëhet në sektorin publik. Zëvendës Ministri Financave Agim Krasniqi ka paralajmruar ulljen e pagave në këtë sektor. Si pas Krasniqit, një veprim i tillë do të shpëtonte sektorin privat në Kosovë. Por këto propozime të Krasniqit po i kundërshtojnë shërbyesit civil. Kryetari sindikatës në Ministrinë e Pushtetit Lokal Driton Gjafa tha se një gjë e tillë do të ishte shumë e padrejt ndaj shërbyesve civil. Edhe me është shumë e padrejt vetëm diskutimi kësoj teme e lerë më veprimet e me të tjeshme. Si pas Gjafës, nëse ulen pagat, zyrtare do të marin dikun rreth 200 euro. Parafërsisht i bjen dikun 400 euro më i marin në punë civil. Nëse kemi edhe një fakt tjetër të ashtojnë aksajnë, që shumica atyre janë nga pjeset dërmuse të Kosovës dhe jo nga Prishtina, nënkuptohet që neto paga aty në mund tjetë në familjet e tyre të dërgojnë dikun 200 euro. Gjava paralajmëroj se nëse ulen pagat e zyrtarve civil, do të ketë greva e protesta.